Thank you. Hi, David. Very nice to meet you. Thanks for coming. Please come on in. Yola will escort you. Hi, good to see you. Very nice to meet you. See you. Santori, We have before the summer days. Yeah. from the Ministry of Foreign Affairs, the Japanese Ministry of Foreign Affairs. Blendy and Erinda have done a fantastic together. So maybe we should plan a visit to Japan. We were just A bit more. I think there's a huge potential. Every day, and also preparation of the Tokyo Olympic Games. Yes. In case she is not to the last moment. So Yeah. I will. You also be serious. I will fully agree, and to be honest, we learned the lesson there. So, But anyways, the whole garden there is taking life now, and it's more sakura the original ones. We will do this. We are talking. we should put it in our request list. 2 days already. 2 days. 2 days for you in Japan. So I talked to cooperation from Japanese people. It's not the amount. It really matters. It encourages my. Perfect. Okay. Vjen mirë që me nënshkrimin e sotëm ne marrim një donacion shumë të vyer për agjencinë tonë të parqeve dhe të rekreacionit, që do të ndihmojë vetëm me pajisjet e pastrimit, me koshat dhe me një sistem komplet të modernizuar të pastrimit në parqet e Tiranës. Dhe unë besoj që vlerësimi më i mirë për parqet e Tiranës nuk vjen nga unë, sekretar bashkie, që kam, le themi, opinionet e mia subjektive, por vjen nga ata që janë tuaj, që pak a shumë vënë re kush janë agjencitë e bashkisë që performojnë më mirë dhe duan të asociohen me më të mirë. Ndaj dhe e garantoj ambasadorin që duke zgjedhur agjencinë tonë të parqeve dhe rekreacionit, është asociuar automatikisht me historinë tonë më të mirë të suksesit në Bashkinë e Tiranës, dhe më vjen mirë që agjencia jonë do ta ketë pak më të lehtë punën, falë edhe donacionit të qëndësishëm. Ky është donacioni i parë, ambasada është e re, sapo është hapur në Tiranë. Ne filluam me fushatën tonë të mbjelljeve duke mbjell fillimisht qershit japoneze në parkun e Tiranës, edhe më vjen mirë që si ent lokal ne jemi partnerët e parë të ambasadës së re të Japonisë në Tiranë, dhe shpresoj që kjo dallëndyshe e parë do t'i hapi mundësinë disa bashkëpunimeve të tjera. Së pari ne do të fillojmë një vizitë tonën në Japoni për të lidhur me homologët tanë japonez, dhe besoj që ashtu siç Japonia ka qenë avangard në zhvillimin e qëndrueshëm edhe në qytetet që gjithmonë kanë inovacionin si pjesë përbërëse të tyre, ashtu dhe Tirana ta ketë këtë akses për të mësuar. Edhe unë besoj që Japonia është shembull i konkret se kombet që ecin përpara nuk janë kombet që kanë, janë kombet që dinë. Kështu që në këtë garë për progres ne duam të dimë dhe të mësojmë nga ata që tashmë i dinë dhe tashmë kanë bërë një inovacion të jashtëzakonshëm në vendin e tyre. Kështu që ambasadorët jam shumë mirënjohës për kontributin, edhe mezi pres jo vetëm të shtojmë sakurat edhe bashkëpunimin në parkun e Tiranës, po të kemi dhe javën e kulturës japoneze në Tiranë. Dear Mayor Veliaj, and I'm very happy for this opportunity to address today's signing ceremony for the project of the providing a valuable contemporary and professional equipment for the parks and the recreation agency free to offer. And also a great pleasure to sign the project which directly addresses the improvement of the environment of Tirana. This occasion, I also want to express my highest esteem to the mayor and his uninterrupted work in dealing with environment issues. His work for creating an orbital forest, planting as many as 1 million new trees around Tirana can truly be considered as the best possible inheritance for the new generations.